Paga de bashkisë janë rreth 1.1 apo 1.3 milion euro, të cilat mbulohen nga të ardhurat e veta vetëm 37%. Të tjerat janë marrë grantit e kompanisë. Vetëm pagat e aparatit të bashkisë janë arritur për vitin që do të vi me 79 milion lek. Po pse janë arritur do thoni ju me 79 milion lek? Që janë paga plus sigurime shoqërore. Pse janë arritur këto? Këto janë arritur sepse kryetari bashkisë, administrata e re, ne do të na përzgjedhë tre drejtora të përgjithshëm të kategorisë 2A me pagë 1.125.000 lek në muaj. Përveç këtyre, ka një përgjegjës të kategorisë 3A me pagë 800.000 lek. Tre përgjegjësa të kategorisë 3A1 me pagë 739.000 lek. Tetë specialistë të kategorisë 3B me pagë 630.000 lek. Dhe 25 policë bashkiak me pagë 54.900 lek. Të nderuar, unë nuk e kuptoj, po që të paguaj ky qytet që lëngon për shumë investime, për kanalizime, për ujësielsa, për qerde, për kopshte, për të tjera, rrugë, ndriqim, trotuare, të paguaj vetëm për aparatin e bashkisë rroga 1.2 milion euro, vetëm këtu mund të ndodhi. Unë nuk e di do me thë. Dhe kjo administrat, kjo struktur që ka paraqitur bashkia me drejtorat të përgjithshme këto paga, pastaj pa mbritur tek ta 7 këshilltar, vazhdojnë akoma, kush janë këta 7 këshilltar që marrin nga 930.000 lekë rrogë? Çfarë janë këta? Për çfarë këshillojnë këta kryetarë?